në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Alarmi i ekspertit italian duhet të organizohemi për valen e tret, ja kur do të vi. Me ardhjën e muaj djetar, reziku është që politika të të ndohë që të mos dramatizoj situatën si që ndodhi në verë për të rivitalizuar ekonomin, kjo absolutisht nuk duhet të ndodhë. Tani ne duhet të organizohemi për valën e tretë të Covid-19, e cila do të mbërrijë në shkurt. Në një intervistë për Il Giornale, virologu nga Lombardia, Fabrizio Prelasco, kërkon që vendi të përgatitet. Masa më ekstreme e izolimit kombëtar tregon eksperti, sigurisht që do të ishte në gjendje të ndalonte infeksionet, por ne nuk mund ta përballojmë atë përsa i përket shëndetit, sigurisht do të ishte një masë më e përshtatshme nga pikpamja e efektivitetit, por në këtë moment do të ishte e pa përbëllueshme për vendin tonë. Tani, ideali është të presim për të kuptuar se si do të shkoj situata, duhet të presim rezultatet e masave të reja edhe të vlerësojmë shenjat, por nëse situata e epidemis nuk përmirësohet, do të jetë dëmuzoshmërisht e nevojshme të harjet izolimi i përgjithshëm, Nëse nuk vinë rezultatet në të ardhmen, kushtet e zvogëlimit të kurbës e infektimit, paralemeron virologu, masat më të arshpra nuk mund të shtyhen më tej. Mjekët me gjitha të po kërkojnë byllin do tani. A janë ata shumë të shqetsuar? Absolutisht jo, për gjithjet për lasko, nga këndvërstimi i tyre, vetëm një bloki mund të rikthej kurbën e infekcioneve, Ata kanë të drejtë të kërkojnë këtë masë, sepse nga pikpamja shëndetësore është më përstachme, për sëritja i janë mjekët ata që vërshgojnë vuajtjet, si do qoftë është e nevojshme të peshoni mirë dhe të kërkoni një ekwiliber midis disa elementëve. Ndarja e vendit në tre zonat të ndryshme reziku, si pas prelaskos, ishte më shumë se zhëgjë tjetë një kompromis, një ndërmjecim midis nevojave shëndetësore dhe atyre ekonomike dhe sociale, Ishte e nevojshme të vlerësoj që ndrushmëria e sistemi të vëndit në lidhje me një blokim që do të kishtë më shumë efikasitet nga pikpamja epidemiologike për sëritja i. Si përfundimi e ku pranoj se shumë gabime janë bërë, tani është koha për të gjetur burime për të organizuar shërbime të ndërmjetme midis mjekve të përgjithshëm dhe spitaleve, ka thëna i. Pasi Covid, kanë zirë në pa të gjitha dopsite e sistemi tonë shëndetsarë. Si mendoni, a do të ketë një mbyllje të re? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videotona të reja.